të në ban afe dhe makferet, të në falë gjithë neve. Dhe për hirë dhe ndirë të këti mujë të shenjë të Ramazanit, të në izbute zemrat tona, ja Rabbe. Të në izbute zemrat tona me zveti. Të shlojë bereqet mbi neve dhe mbi familje tona. Dhe mbi mbarë umetin e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallemit. Të dashur vëzër besimtarë, ditët pëkalojnë, Ramazani pëkalonë. Por lumi aj i cili lëndë një vepër edhe pun të mirë të, në këtë mujtë të shenjë të Ramazanit. Lumi aj i cili përmendot të Allahu për mes melaqeve. Lumi aj i cili regjistrojnë melaqe vepra dhe pun të mira dhe fjalë të mira. Lumi aj burë dhe ajo gruje e cila të Allahu Dhul Gjelal pun të ati ngritën pun të mira dhe pun të vlefshme. Pun të cilët Zoti i do ata njerëz. Të dashur vëllezër, para se të filloj në temën në të cilën jemi duke spjegu gjatë kohë, një lutje kisha pas të gjithë ata të cilët japin sadaka dhe japin zekat dhe ndihmojnë fukaratë. Një regja e kisha pas të këjtë ata të cilët ja ushtrin dorën fukarave. Të jeni të kujdesshëm me fotografi, të jeni të kujdesshëm me video që ja u bën i fukarave. Për një paket nëse ja jep ose ja jep një 20 eurosho, një 1000 dinar fukaras, mos ja qit ftyrën në publik, mos e lodh fukaran me ata 20 euro. Se aja është ndoshta ngjengje s'ka hiq, po është ngjengje ti mledhe dikon 200 ti jape, vetëm ftyra ati dhe ftyra e fëmijëve ati, dhe ftyra e grujës ati, dhe nanës ati se është edhe nanat edhe motrët tona janë edhe ata. Ashtë në gjengje të japë e ti vetëm mos dalim publik, se nesër a i fmi ka më rrit, nesër a i fmi ka me shku në shkoll, nesër atë fukara kanë me pana për rrug, edhe kanë me tha njerëzit qeket që e pam që a dhanë një kuti. Sadakaja ka thanë Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi wasallemi, dhe këto hinë kryt, na shinë në gjamit që shpërndajnë, na shinë organizatat, na shqoqatat, na shke ku shke, kusht jetë e lit jetë, as gajle dhe dërspe e kam se kusha. Keni kujdes me fukarat. Keni kujdes me fukarat. Se sa herë kemi përmendën dhe kemi cekën, ata të partë të cilët do të pinë ujë pitë kroni Muhammed Mustafas janë muhaxhirët. Ai di cilët muhaxhiri ka zgjedhë Muhammed Mustafaja. Kjo vlen për këtë neve. Muhaxhirët të cilët kanë qenë fukara në atë kohë. Fukarat e muhaxhirëve seftë do t'ju jape, se kanë hek dhe janë mundu ata, dhe gjithë kush i ka marrë, i ka përgoju dhe i ka marrë në përgoj, dhe është mundu të baje dam edhe padrejci ndaj tyre, e padrejcia ndaj fukarave është që që kjo, pikërish që që kjo, me e qitë për një kuti me 2 kilë makarona, për një kuti me 1 kilë shiria, 2 kilë kryp, se krypa me e lirë, 2-3 kilë kryp bile. Me ja morë ftyrën asë një herë jo, shka thot Muhammad Mustafa sallallahu aleyhi wa sallemi, nëse jep me dorën e gjatë e majta mëstadije, nëse jep me të majtën e gjata mëstadije, nëse jep as gruja jo të mëstadije në shpëj, jo dunjaja me e morë dhe se një paket e ke shpënda për këtë Ramazan, fukaras e ke fukaras ja ke dhanën. Zotin shalët gjithë venerun, a i di Aisha, sare kimi përmen, gruje Muhammed Mustafas, nana e jon, se gratë e pejgamberve janë nana tona, dhe mburë me çfarë nana kimi pasën ne, edhe me ata nana dhe me nana tona që kanë dalë në dunjat, kush e ka gjallë, Allah i shalë ja runë edhe atinve dhe ju jep shëndet, ja Rab, dhe ju runë prej të këshia dhe, o Allah i madhë, kur ju jip ke fukarave sadaka, kërë ju jip ke fukarave sadaka, i nëjke parët, këto i nëjke, dhe i thëjke fukaras meri, kërë i thanë gratë, i thanë ja ajshe, pëse së përja jep, kështo që shemi mësuna, me unë gritën pak, me unë livdru pak, me që pak qalëm, se jemi të inimu t'i kuj, pëse së ja jep kështo fukaras, hedijen, sadakan, po e nën dorën tonë ajo ta mare, tha nuk du dora fukaras të bere posht, e jemi a qëtë nartë, let jetë dora jemi që jep posht, e fukaras nalt, se Zoti e ka ngrit atë, Zoti e ka nderu, Zoti e ka respektu, dhe ka thanën, sadakaja dhe zeqati i pasanikve, nuk është i atinve, po është hak i fukarave, hak i fukarave, Zoti i ka rujt dhe i ka mbrojt ata. Allah inshallah gjithë dhe në runë dhe në mbrojnë, ja Rab, për hirë dhe ndirë, ta Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallabit.
Vazhdojmë aty ku kemi ngelën, vazhdojmë aty ku jemi duke shpigu të zullumi dhe padrejtësia në mes veti, ajo për të cilën ditën e gjikimit do të dalmi para madhërisë Rabbul Aleminit, për atë që thotë Zoti, الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربنا صوت ربك صوت عذاب ata të cilët bën padrejtësi, ata të cilët bën zullum, ata të cilët bën keq ndaj njerëzve, taghaw fil bilad, ata që bën dhun në për shtete, në për vende, në për qytete, në për katunde, në për lagje, në për xhamia, në për njerëz, në për subhanallah, ata që kanë bën padrejtësi, thot Allahu, dhe ja kanë hongër hakin dikuj, i kanë bën zullum dikuj. Thot Allahi dhul gjelal, Zoti atinve ju vjen hakësh, Zoti atinve ja vbe fundin, se aj ashtë aj cili për cjell, ashtë aj cili për cjell, dhe në fund lebil mirsad, aj ashtë aj cili imba në pritje zullum qartë, i le të kaloj një ko, dhe masi të kaloj një ko, pastaj Allahu lebil mirsad, në pritje i ka, nuk dalin për i kësaj dunjaje, para se me e dhanë gjevapit dhe përgjithsin para madhërisë Rabbul Aleminit, të gjithë i ka leju, të gjithë i ka toleru, vetëm zullumin dhe padrejtësin Rabbul Aleminit, nuk e le me kalu për në dunja, për në këtë dunja e japin gjevapin dhe përgjithsin, ata të cilët bojnë zullum. Pse Allahu ka thanë, e ka vullos Rabbul Aleminin këtë ajet kuranor, inna rabbeke lebil mirsad, Zoti ashtë në pritje të ata, i pret ata, vetëm momenti kur të vene, vetëm koha kur të vene, Allahu dhul gjal në pritje i ka. Ditën e gjikimit, ata të cilët kanë bon zullum pa drejtsin me zveti, ata të cilët që kanë hangër hakin dikuj, ata të cilët e ka shkel këjshien, a i cilë e ka shkel farefisin akraban, a i cilë e ka shkel edhe vlaun, ditën e gjikimit, kur do të dalin para madhërisë Rabbul Aleminit, si pas shumicës e hadithëve dhe transmitimeve të hadithëve të Muhammed Mustafas, gjitha transmitusi që i kanë përcjell ta fjalë të Resulullajt, e bojnë me dje dhe tregojnë se ka thanë një dashur e Allahu dhul gjelal, Muhammed Mustafa sallallahu ta ala aleyhi wa sallamit, ditën e gjikimit do të dalin, në mezveti do të dalin, do të balafaqohen aj i cili ju ka bon zulum u ka shkel, me ati cili ka shkel dhe ka bon zulum, aj i cili ka pat pushtet në këtë dunja, aj i cili ka pat në forët në këtë dunja, aj i cili ka pat pasunin në këtë dunja, do të balafaqohet me ati cili ka qeni dobet, aj i cili ka qenë fukara, dhe aj i cili s'ka pat pushtet në këtë dunja, do të balafaqohet para madhërisë Rabbul Aleminit, Allahu dhul gjelal, po i thoj ka ati të doptit që ka qenë këtë dunja, po i thoj ka mere hakin, edhe me laqeve, merja hakin, merja një hakin, këti të drejten, me një gjithë shka ka, dhe jep një këti fukaras. Subhanallah, me laqet, Zotin mos mirti e di, po i vet ata për me pas dëshmi, për me pas shahida, ajse aj mos mirti e di, në shumicën e rasteve të hadithave, kutsi, ose hadithe kështo, ose ajete kuranore, Zoti kur i vetë me laqet, oj me laqet e mija, apo falen muslimanat në këtë mujtë Ramazanit, a jedi mës mirti se a falin namaz muslimanat, a nuk falin, a jedi mës mirti a majnë Ramazan, apo nuk majnë Ramazan, po vetëm i vetë me pas dëshmitar, Allahu dhul gjelal, se është gjikusi më i drejtë dhe më i mirë, gjikus absolutë, Rabbul Alemini, i vetë me laqet, a jam murëm jarab, dhe me laqet për dikan, për dënjajnë cili ka bon zulum shumë, e ka tepru tepër, me laqet për i thëjkën, o Zot, o Allah, nuk ka shka ti mormi, a i qullasht, a i karan bandash, a ju ka akon lole në dunjo, këto alama lole pas ka metën, subhanallah, thot, ti që i ka bon pa drejtësi, të tjara për shka mi bo atëre, për në ka bon pa drejtësi, në dunja, Allahu dhulgjel për i thëj ka me laqeve, se va për ta e murët që ato që i ka pasë, se shumë pak pas ka pasë, a ja murët se va për të me adhon në ti, pa ja murëm, pa i ka hak, Allah i ka hak, subhanallah, s'ka më se va për, s'ka, ngoni, fatë Rabbul Alemini,
Si që është farë drejtësie. Andaj, kujdes mëse shkel kërkan. Fëtë Allahu dhëgjall, oj me laqët e mija, merë janë këti që ju ka dhëmë pa drejtësi, ki fukaraja, ka gjunaj, për edhe ki janë se sa me laqët, dhe ki direkto dërfita një rast me gjunahe. Merë ja këti gjunat, ngarkone atë e leton e këtë. Ngarkone atë e leton e këtë. E ja morin gjunat, e ngarkojnë atë e letojnë këtë. Subhanallah. Subhanallah, shfarë drejtësie. Kjo është fundi atin nëve. A më mirë pa, qka thot Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam me një hadith prej hadithëve të ti në lidhe me këtë padrejtësia mes njerëzve. El birru la jubla, o dhëmbu la junsa, o dhejenu la jemut, kema të dinu të dan. Thot Muhammed Mustafa, e mira nuk humbë, mosu të të banë mirë, sa të mujësës humbë e mira. Nëse e banë një të mirë, mosu lavdra. Mos u lavdro, nëse e bën një të mirë, mos u lavdro atë që e përmenda në fillim, se disa pamje po ma vrasin sinin mu, edhe juve ja vrasin sinin fukaraja, burri 70 vet, burri 80 vet ka dalë me morë, se a i ka nevoj një kuti për ndim për Ramazan të eqet, këtë dunjaja me pa, mos e nënshma plakin babën, mos nëjë nënshma, se aja baba joni, këtë neve ashtë, plaki jon ashtë, dhe plesh janë stubët e kësaj shoqërije, plesh janë ata direkt e shpijave tona, mos nëjë nënshmoni ata ju lutna. Subhanallah, thot Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E mira nuk humb, bën të mirë mëse përmend. Për dallim, subhanallah, mëse mshefe. Mshefe atë. Për dallim prej gjunaheve dhe mëkateve. Për dallim prej gjunaheve dhe mëkateve, ka thënën Muhammed Mustafa alaihi salatu wasallam. Gëzimi i atij gjunaqarit që më bën gjuna është më i madh se gjunoi çka e bën ai. E ke bon jetë me shku një gjuna me bon dikun. Me bon një gjuna, një mëkat dikun. Larkë kofti, në shala zotit gjithve në runja rëbë. Unë e di që ata që janë në gjami nuk bojnë mëkatet më dhoja. Bojnë lëshime, bojnë gabimet vogla, mirë po të më dhoj, në shala jo, ja rëbë, zotit në shala gjithve në runë. Thotë Muhammed Mustafaja, nëse gëzohësh të shku me bon një gjuna, me lujtë shembl, me lujtë në asië. Asi sportit, dika tre, unë i shodë në gjami, 5 vakë namaz lujnë, kur hinë në kafe, unë i hinë ato uqumpit të tavullinës, kur i shodë, aje flitorja, aje qitapi, kurani atin me subhanallah. Nëse me lezu kurani, 50 veti ka ba, aje qitapin, kur i shodë, kitë me emna, ishte konën, dit, zero, dit, kojt, dish ka bëjshin, ata e sa po të veta, në fund, zero, në fund, qollë, kursën e kem pa, do nja që lunë që si, të banë shpi, asë njere, nëse kini pa, di kanë që u ka banë shpi, kalzomni. Kalzëm një biletadini. Nëse këni pa dikush që ka fitu dhe a bërë shpi, dhe e ka nuk një temel, bilet një sobe ka bërë me kësi. Asë një herë jo. Subhanallah. Këthejmi ati, mësë lërgohemi shumë. Këthejmi të ajo, të hadithi Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala aleyhi wa sallamit. E mira së humbë, vë dhëmbu la junsa. Dhe gjunahi nuk harrohet, asë një herë. Gjunahi së harrohet. Gjithë shka shkruhët të madhërija Rabbul Aliminit. Në regjistrin e Allahut, gjunahi shkruhët. Gjunahi regjistrohët. Dhe ditën e kiametit, para madhërisë Zotit, kje me dalë te edhe une gjithë shka, kje me uquditën te edhe une duke thanën, o Zot, ma li hadha lë kitab, ku do qipët libri i veprave tua dhe libri për mu i veprave të mija. Kemi mu quditën kur ta shofmi, ma li hadha lë kitab, la ju gadiru sagira të nuala kebira, illa ahsaha, asni imsin se pas kalanën, asni imsin se pas kalanën. Edhe atë kësa kam shirë me bishtin e sinit dikon, të hes në përqashik, në ka hikë sinit, edhe hikë bishti sinit ka të nere. Edhe atë bishtin e sinit që ka hikën, edhe ajo ko ka e regjistrume në liber. E andaj kujdes të edhe une, të kujdesmi për gjunat, se gjithë shka ka medaj, një ditë për i ditë, thotë Muhammed Mustafaja vazhdimi këti hadithi, kema të dinu të danë, shka të bënsh këtë dunja, ka me të u këthi, shka të bëjsh këtë dunja ka me të u këthi. Zulejhaja ishte ajo e cila ranë dashuri me Jusufin alihi salatu wasalamin. Dhe ajo ishte e martume, ajo ishte e martume, e boni një gjuna një tradhti që nuk të lirohet. Ranë dashuri me Jusufin. Shkaku i asaj tradhije sot e kësaj dite, emni i asaj përmendët i Zulejhajës.
Emri asaj përmendet, vetëm që e ka bën një gabim, nuk e boni gjunahin, nuk e boni haramin, vetëm e boni tradhtin. Fillimin e tradhtisë e filloi Allahu Xhallal, emrin asaj nuk ja ka fshi deri ditën e Kiametit, ka me u përmendën emri i asaj. Subhanallah. Kema tu dinu tu dan. Ebu Gjehli, Zoti koft, inshallah mbi atë, ja Rabb, ai i cili e donon, ai i cili i ashpran ndaj atij i cili ushtroi dhun ndaj Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duke shkuar në qabe Muhammad Mustafa edhe të pejt shtëpisë atij, nuk ka qenë as afër as larg, jo, thot në mesin e rrugës e ka bën një grop. Dhe atë gropën e kanë mbulu me dhe. Nuk ka qenë kamerë mësheft, po ka dash ta mashtroje Muhammad Mustafa në dibere ati dhe ta misin. Mirë po, Rasulullah ata ditë kërë e bonja i gropën dhe e mbuloj me dhe, dilke ka ona tjetër. U bon ditë tri ditë s'po kalon për prit, mirë po një ditë për i ditëve, e ba Gjehli, subhanallah, kur të bënsh gjuna, gjunaj të thejet të ti. E ba Gjehli, këtë ka arru, prej gjumi të aqu, me shku dikun, me ke, dhe shka ban, bjen në të gropën. Rasulullah i ka qenë në afër gjamiës, vetëm e këthen kokën dhe thot, men, edhe ki hadith dhjet, men hafara hafraten li ekhihi wa ka afi, a i cili e ban një gropë me e ra dikush, sa të shkoje, le të shkoje, sa të vënoje, le të vënoje, ka me ra një dita i vetë në gropën e vetë. Ska qare, nuk ka qare para në gropën e vetë. Aj që e ka bënd dikuj dë një gropë, aj që e bënd dikuj dë një zullum, dë një të keqe, le ta dije se një dit ka me ra vetë. Aj njën i shpoj ke guma, në përqajire, në përkojdune, në tonë, anën tonë ka jemi, se në tonë ato asganët së një shofë mi ka në tjetër, se nëzet në tonë. Nëzen, me të disdimnit, toftë a gjenë nëzet. Asganët këtë këne i kemi. Subhanallah, Zotin e rujtë, Allah, runa, o Zot, o Allah, u dhëzojnë rrugën tëne, nëse nuk u zonë, o Zot, lirona prej atinu, o Allah i madhë. Tha, ka shpu guma, pas ka shpu një gumë këshies, tha, masi e ka shpu guën këshies, mas 3-4 ditve, tut 4 të dikush këti, kështu anë e, valla, këtë i minova, mas e 4, i minova dimi, mi shpua, ma 4, i mi shpua të dikush, dhe anë e, ka ma budalë se ti. Zoti i qonë do sigur janë, sigur te dhe beter te, Zoti inshallah gjitha doat kabul në i banë, Zoti inshallah gjithve në lëzon, ja Rabbë, inshallah Zoti në i pranon agjërimin që e bojmë, ja Rabbë belalimin, Zoti inshallah mundin nuk në i qonë poshtë, Allah i madhë, o Zotë për hirë dhe ndirë të këti mujtë të shenjtë, u dhëzoj e vletë të tonë, u dhëzoj gjemë tonë, u dhëzoj vajzët tonë, o Zotë, drejtoj, o Allah i madhë, ruj ata, ruj pleshtë tonë, ruj nanët tonë, ja Rabbë, ata që janë gjallë, ata që kanë vdekën, o Zotë, për hirë dhe ndërë, të kësaj ditë të gjumajë, dhe kësaj ditë të Ramazani që jemi këta gjërushëm, o Allah, gjennetin bënjam në sipja, Rabbë l'alimin, edhe ata të sire që janë smutë në për spitale, se sërpe bënjë këtë dua, dhe do të bënjë këtë dua, edhe ti edhe unë mazdarë ke këtë faqë da file, se Ramazani nuk guzon të kaloje, nata pa falë në file, mës paku dire qatë ti faqë në file, edhe të knaqë është kur të bishë në seshde me Allahu dhulgjel, edhe të bënjë dua, o Zot, shoroj ata të cilët janë në për spitale, ata që sëmë po morin frim, ata që sëmë po ngijen me frim, e të ishë, elhamdulillah, Zotit këtë mirët t'i ka dhanën. Lutë Zotin që Allahu t'i shiroje, e ata që kanë vdekën për i kësaj smuje, Allahu gjennetin nasip javaf, lilla el-fatiha.